Pretendimet e Bashkisë Shkodër për Unazën Lindore të qytetit sa i përket marrjes së saj në dorëzim dhe pagesës së energjisë elektrike që konsumohet për ndriçimin rrugor, autoriteti rrugor për veriun e vendit i gjen të pabazuara. Kolaudimi i Unazës Lindore të Shkodrës është bërë që me datën 27 nëntor të vitit 2015 dhe pas këtij akti administrohet nga bashkia dhe jo nga investitori. Kolaudimi kësaj Unazës është bërë që me datën 17/11/2015. Mbas kësaj objekti është inventar i rrugës së inventarit bashkisë Shkodrës, sa është inventar arrëshës. Arrëshia ka bërë vetëm investimin. Gjergji kujton se që me datën 22 qershor të vitit kaluar, autoriteti rrugor për veriun me qendër në Shkodër i ka paguar OSHE-s 5.5 milion lek konsum të energjisë elektrike për ndriçimin e Unazës. Pas kësaj date, pagesa duhet të bëhet nga bashkia. Si janë ndryshu kontratat e energjisë, për këtë shkak që në detyrim i paguën na, se ishin nëmbërtuar. Pas kësaj ne kemi ndërprerë kontratën me OSHE-n. Kena kryer pagesën, kena qenë zero dhe kemi ndërprerë kontratën. Sa milion lek janë? 5.500.000. Ska arrëshe asë një rrugë mërëna citeteve, rrugë të në mërojnë hyrë citetit dhe fillojnë ndalje citetit. Që se OSHE-ja nuk i ka prish kontrata dhe ka vazhdu e ta, së qeshtë e tërë, s'ka lidhë me ne. Nisur nga fakti që kontratat bëhen nga autoriteti rrugor shqiptar në Tiran, do të ishte me shumë interes që ky organizëm të bënte një balafaqim me bashkinë Shkodër për rrugët që kjo ka përgjithsinë që ti administrojë.